Çfarë i bëre mamit? Fqinjt dëshmojnë detajet rëndice nga masakra në Ballsh. Dëshmitë rëndice vinë pas ngjarjes së rëndë në Ballsh, ku një 34 vjeçar vrau me thik bashkëshorten e tij 31 vjeçe dhe motrën e saj 18 vjeç pas një sherri familjar. Krimi i rëndë ndodhi në praninë të dy fëmijëve të mitur të çiftit. Fqinjt e familjes Musta rrëfejnë momentet e para pas ngjarjes, kur gramozi kishte dalë nga shtëpia me dy fëmijët e tij. Gentian dhe Merisa Caushi u vran me thik nga 34 vjeçari pas ditën e djeshme, ndërsa fqinjët konfirmojnë faktin se sherri kishte nisur pasi gruaja donte të ikte te njerëzit e saj me rastin e vitit të ri. Flet fqinja: "Unë nuk kam qenë këtu, por dje pas dite dola dhe ai kishte marrë fëmijët dhe fëmijët bërtisnin. Çfarë i bëre mamit?" Ku i qoj fëmijet pasi i mori? Djalin e kishte në krah dhe vajzën prej dore. Po dilnin, mund të ishte ora 5. Madje mendova ti bërtisja se vajza po qante e bërtiste. Çfarë i bëre mamit? Unë këtu i kam parë. Kohët e fundit mund të jenë larguar. Nuk i njoh mirë. Thjesht jam banor të pallatit. Një përshëndetje.